do të hap televotimin më të rëndësishëm të këtij Big Brotheri. Zgjidhni fituesi! Mirë se më mirë ti hape shpirt. Dëgjoj Andrean zemë, dëgjoj dreq, se edhe të dua shumë fare sa s'ka ku të vej po. Më dëgjoj çik me kujdes se kam kështu të fortë të lajmin. E di zemë se do ta hapësh televotimin normale se duhen lek. Po ne kemi zgjedhur që 2 muaj atë muhabet. Dëgjoj bana tani të thotë Andrea diçka. Të thash dhe një të kam shpirt. E pse e dreq me brinj po të kam shpirt gjan shumë për Zotin, nuk ta kam me të keq. Mateni çik tezën mirë si vjet, nëse do na bëni që të jemi të besueshëm ndaj jush për shembull, ndaj atij formatit madhështor i bukur sa s'ka ku të vej. Atë fitoren kujdese se çka marr vesh sikur ta bëni Dean kështu imazh digital. E lëm këtë muhabet për të vërtetuar është po. Kujdes. Kujdes në çikse do na tërboni kod pa lidhje.